Live from Tirana. Live from Tirana. Shumë energji pozitive ka ardhur në studion e Top Albania Radios. Çfarë të solli këtu në Shqipëri fillimisht? Duat na tregosh. Po, fillimisht erdha me pa familje, na janë të mirë se edhe me këtë kohë koronës edhe këtë kopake. Family guy is okay. Kjo kopake çmendur, desha me ardhmë pa, a janë gjithë të mirë edhe jam shumë happy që gjithë mirë. Janë mirë, me shëndet. Edhe po, edhe këtu plusat më vjen edhe shumë qef me ardhë në radio edhe në këtu vëndet ku ka edhe djeli nuk është vetëm jashtë, po edhe janë tek njerëz si ju. Shumë energji. Të përgëzëm njerë për Shqipen që e ke shumë të bukur. E ke shumë të bukur dhe në fakt John Steers ka patur një karrierë të gjatë, megjithëse është shumë e rinë në moshë, sepse e kemi parë fillimisht e kemi njohur kur ishte vetëm 12 vjeç tek Albania's Got Talent. Dhe ra menjëherë në studio, por shumë i talentuar. Por tani është rritur, është bërë muskuloz. Dhe tani do të fajsoj Zvicrën për herë të dytë në Eurovision. Për shkak të asaj që ndodhi, për shkak të pandemisë apo jo shty, ai ishte i caktuar për të përfaqësuar Zvicrën vitin e kaluar, por siç e dimë Eurovisioni nuk u zhvillua. Kënga e tij që unë nuk e kam aksentin e duhur, mund ta vësh. Provoje. Ato oj ande mua. Mirë. Në fakt ne e adhuronim atë këngë dhe na vjen shumë keq që nuk do të jetë ajo këngë që do të përfaqësoj edhe këtë vit që vjen. Por po vjen një këngë tjetër. Na fol pak për këtë përfaqësim të dytë në Zvicër, të Zvicrës në Eurovision, dhe si erdhi, si po e përjeton? Do me thënë, mas anulacionit i Eurovisionit, ka pas me e bë këngë tjetër se ishte në regullat e Eurovisionit, kështu që fillimisht kam folur shumë me delegacionin e Zvicrës, do me thënë delegacionin tim, dhe më në fund kemi arrit tek një diskucion i madh dhe kemi thënë okay, unë dua edhe unë ta vjetoj eksperiencën deri në fund, se për mua ishte sikur një frustracion si në gjë të frikshme që nuk e kam bërë deri në fund, edhe ishim shumë dakord, ram dakord bashk, po ishim me bë këngën, si t'ja bëjmë tani. Kështu që kemi kompozuar një 20 këngë për një di muje gjys. Wow, që ishte shumë këngë. Si robot, kështu. Me njerëz në çdo vend të botës. Në Vienë, në Edinburgh, në Zürich. Kështu që në prej të 20-ave zgjodhët një. Po, exakt. Me një juri që organizojnë një, që e kanë në Zvicra një organizacion, që e kanë të njëjtin organizacion si të Eurovisionit për pikat. E kanë ata juria e ka zgjedh këngën, edhe jam shumë i gëzuar që ta tregoj një herë këngën, edhe inshallah do i pëlqen, po tep sikur kur e shikojmë pikat dhe kështu domethënë rezultatin është akoma më mirë. Si është thjesia që të përfaqësosh një shtet dhe një shtet madh siç është Zvicra për shembull, dhe cila ka qenë ajo mbështetje që të kanë dhënë si zvicarianët, por nga ana tjetër edhe të huaj të tjerë ose dhe shqiptarët, duke parë ato reactions në YouTube që youtubers atë bojnë, kam parë që të gjithë ishin wow, çfarë këngë. Ti si ndihesh kur shikoj reagimet të tilla? Po, isha, do të them, jam ndjehur shumë mirë dhe jam shumë krenar që njerëz këtu nuk më kanë harru, nuk më kanë harruar nga atë 12 vjeçar Johnny që këndon të shëtem. Kështu që jam shumë i gëzuar që njerëz faleminderit, edhe që më japin shumë fuqi këtu, edhe për atë kam qef edhe më ardhë në radio me diskutu se me i thënë ok, jam mirë edhe unë, inshallah jeni edhe ju mirë, edhe është sikur me një, sikur vi me pa jo vetëm familjen direkte, po edhe familjen këtu që familjen e shqiptarëve që të mbështesin ty. Exakt. Edhe po fillimisht kur isha në The Voice me ju thonë në secret të vogël. Po se ti ke qenë te The Voice Friends. Si, okay, po The Voice Friends. Gjithashtu ke qenë aty po. Kur isha në The Voice Friends, kam pas diskutuar me direktorin e castingut, edhe më ka pas dhënë numrin e një që është në organizacion këtu në Shqipëri të Eurovisionit. Okay. Edhe e thira edhe thash, okay, si do të më bë, ku do të më nënshkru, ku do të më nënshkru këngën, edhe më tha, okay, këtu do të më nënshkru, atë edhe më ka shpjeguar si ta bëj, do të thon aplikimin. Edhe e kam dërguar edhe këtu këngën Répondez moi. Ashtu vërtet? Vërtet. Edhe isha duke pritur rezultatin për Zvicrën. Edhe në njëjtën kohë isha duke pritur rezultatin për Shqipërinë. Edhe kam thënë Zvicrës, a ka mundësi unë edhe
ta bëj edhe ta aplikoj këngën në Shqipërim, thanë po jemi mbrapa ty, edhe që nuk je për Zvicrën, s'ka problem, shkosh për Shqipërinë, na jemi shumë krenar. Edhe më në fund ka pasirë në atë kohë Alketa, më duket. Edhe më ka pasën, më falë, Gjoni, po s'kemi më vënd edhe kështu. Edhe më në fund e kam bërë në Zvicër, edhe isha shumë i gëzuar që e bërë në Zvicër. Po do me thonë, kam pasë edhe mbështetjen këtu. Edhe njerëz kanë believe, më kanë besuar, edhe më ka bësh, do të thonë isha shumë happy edhe jam isha gëzuar nga kjo situatë. Edhe ne jemi vërtet të gëzuar, po gjithashtu ti ke pasur, plani ka qenë që ti do konkuroje bashkë me Arilenën, që ishte nga Shqipëria. E ke dëgjuar këngën e saj, a të pëlqeu, atë erdhi keq që nuk vazhdoi dot rrugtimin, sikurse ti vetëm sa ti po rikthesh, kurse Arilena jo. Unë kam pa herën për herën të parë Arilenën te The Voice Kids, se kam pas kënduar këngën time me grupin tim, dhe ishte ajo juri. E ishte për mua, kupton, është e çuditshme si mund të bëhesh për shembull kandidat, unë isha kandidat, edhe ajo një juri, edhe pastaj njëtin e po e tillësh edhe John. Ti jemi barabart, kupton? Ti jemi pastaj tek një tjetër konkurs barabart, edhe kjo më pëlqen shumë te Eurovisioni, se çdo lloj eksperiencë që ki përpara para emisionit, gjithë jemi barabart. Edhe për mua është një formë humilitete të madhe të shkosh si një emision si Eurovisioni, se është, domethënë, riskon shumë, ka shumë risk. Konkuron me veten së pari, pastaj edhe me exact, konkurentët. Ke vite karrierë siç ka ndodhur, edhe kanë shkuar atje dhe nuk janë renditur mirë. Eksakt, kështu që e di që është një konkurs shumë me risk të mëdhej, po e kemi vetëm një jetë edhe për atë po shkoj prapë në Eurovision edhe tani do e bëj deri në fund dhe inshallah që të më dalë sa më mirë. Ne urojmë shumë suksese në Eurovision gjon. Ndërkohë teksa ne bënim atë xhiro në rrjetet sociale, te Instagrami jot, kemi parë edhe ato videot komike që ti sjell për ne. Ti për shembull baby shark të ne improvizo diçka, të lutem. Wow. Oh my god, ça të improvizoj. Ja, diçka që të vjen për momentin në mend, ja. Më lënë situatë të keqe, që të bëjë. Po t'jarin, pra. Dëmë të mendosh, do të gjërë një këngë dhe të këtëme, pas taj këngë dhe të këtë live i ti parë, po si mund e kështë voice from, apo jo. Po mendojnë që nuk shkoj një, emocionet e në bërtë vetën, apo jo. Si që të shkoj para, është emisioni që mund të, nuk është vetëm arritje, është edhe një emision me risk, si që thash, edhe kur është risk, dhe me thënë nuk është gjithmonë perfect, edhe ndë njëherë është edhe shumë catch, edhe dhe të me akseptu kur është catch, po me ato të këqia të shkon jeta edhe vazhdon, të punojsh akoma më shumë edhe t'japish akoma më shumë fuqi tek puna jote edhe tek... Ne trego pak më shumë për eksperiencën në The Voice, friends. Po, The Voice ishte një eksperiencë shumë të bukur edhe qam ka jap... Po, qam ka dhenë mas The Voice ishte edhe shumë të bukur, se kam këndu në tek festivale edhe pastaj ishin do momente të çmendur, si për shembull një moment që nuk do e harroj kur ishte tek Motor Jazz Festival, është një festival në Zvicër shumë i madh dhe shumë hype kështu. Kështu që e maj mend kur për shembull këndoja në skenë, se ishin mas koncertet, janë gjithë artistët që rrinë bashkë edhe që bëjnë jam, do të thonë këndojnë një nga një do të thonë kështu. Edhe ishte një moment shumë i çmendur ku këndosh edhe është përpara teje Janet Jackson, Sam Smith, edhe vjen në skenë Lizzo. Ti ke parë nga afër ata. Edhe emocionove shumë, besoj. Po, edhe është besoj që nuk ishte në tek moment i emocion mus, se nuk e realizojsha në atë moment. Isha më shumë, oke, tani du të me ja tregu që edhe unë kam drejt jem këtu, kupton? Kështu edhe të gjamat këndova edhe u knaqa, edhe pastaj po, ishte një moment shumë i bukur. Sepse duhet bësh qef në skena, po jo? Po, edhe është një moment besoj që mundësh me full me njerës, jo vetëm me artistet, por edhe me të
me qa njerëz janë edhe pastaj ka mundësi edhe folish për collaboration edhe nuk di jet. Andrej, këto një bashkëpunim kështu kemi në ardhje? Po momentin jam i detyruar ti maj sekrete, po e shala. Sekrete me ne? Një sekonda. Është Amerikan, ta bëjmë 5 pyetje. Është Amerikan. Kam qef me një artiste amerikane të bashkëpunoj edhe besoj që është e mundur ky bashkëpunim, po vetëm është diskusion edhe kështu. Mirë, ti bën qef në skenë, bën qef dhe në Instagram. E cek u pak më pak si një që e pra. Edhe aty e lam në fakt mua betin. Ti e di se qfarë duhet të bësh. Dhe më prallësosh një qka. Dhe ndosh pra. Ti bën dhe sigur në kupton të. Pas të dia jam gati për një këngë të vogël. Të lutem ti e kënduar para gjithë botës. Do këndosh për ne që... Hajtë të bëjmë, të provojmë. Cilën këngë do provojmë? Po hajtë të provojmë zhëtimin. Zhëtimin që ti ke marrë pjesë, mos ka bëjmë e këtë këngë të Albanian's Got Talent. Po, isha 12 vjeqë. Oke, po për para zhëtimin... Shfar të lidhë me këtë këngë? Është lidhje madhe sepse kur e këndova këtë këngë në Albanian's Got Talent, kuptova që a ishte dhe me thënë për hera në parë fame. Se kur kam pas dal nga emisioni, gjdo 10 metra më kanë dal njerës, a mund të bëj një foto me ty, edhe gjithë gruat e mdhaja më përqafojshin. Gruat e mdhaja! Po bëjë mdhajzë të rinjë! Ishte e vogë që kësë njështë të më të jetë. Edhe kështu, gjithë mund më kanë thënë bravo, edhe më kanë jep shumë, dhe me thënë, po, pozitivitet të mëdhave. Ti e rritur me artistet të mëdha, kam përshtypjen në shpinë tënde, janë dëgjuar shumë Celine Dion, Lara Fabian, po, La Fabian. Edhe sidomos, Enida Tarifa. Vërtet? Po, edhe Mariza Ekonomi, për shembull. Wow, ti i ke takuar këto? Ishte një moment shumë funny, që ku kam kënduar tek The Voice Kids me grupin tim, kemi mbaruar tek një klub, kështu VIP, klub i vogël me televizorin, nuk dija fare ku ishim duke shkuar, po e kishim avionin, dhe me thënë më vonë. Edhe vetëm unë aluam, vetëm unë aluam tek ai vend, vetë ku erdha edhe... Kur fillova kur ishim duke hyrë shkallët, vetë kur e dëgjoja ta na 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 kuje na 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 na. E tash po po kështu. E ne kemi dëgjuar këtë. Bravo. E takova. Po e takova i tash jam duke kënduar në The Voice edhe kështu edhe tha bravo edhe vazhdo sa më mirë sa më larg. Po sa edhe nuk e kuptova, unë vetëm kujtova për me pini kafe në gjok. Kështu edhe më në fund e pash në skenë edhe kështu ishte wow, për mua ishte... Sa bukur ti e shpreh dashurinë për artistët dhe sa shumë njerëzit të duan ty dhe kështu bën ty artist. Jemi gati tani për këngën. Jepje. Zhëtem, por shumë vite më vonë. A mund të shikosh lyrics? Ja, sure. No. Pesim pak qa. Jo ti. Gjithë të janë këtër të vojtë. Okej, të bëmi gati. Bëm zemjen, Gjoni. Nërgo në hapim lyrics. Kërë të konfje. D'accord. Il existait d'autres façons de se quitter. Quelques éclats de verre auraient peut-être pu nous aider. Dans ce silence amer, j'ai décidé de pardonner les erreurs qu'on peut faire à trop s'aimer. D'accord, la petite fille en moi souvent te réclamait. Presque comme une mère, tu me bordais, me protégeais. Je t'ai volé ce sang qu'on n'aurait pas dû partager. À bout de mots de rêve, mets-moi,
Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Comme un fou, comme un soldat, comme une star du cinéma. Je t'aime. Je t'aime. Na të rrëzë e vërtet emocionë shumë të bukur, a fakti që zemra ime bëre shpejt tani. U emocionuam bashkë me ty edhe kuptuam që ti emocionohesh njësoj edhe pse ka zhvite ke në skenë. Jo, na dhe një emocion të pabar, që shumë të vjerë. Po prova me bë çat mund çka kam pas mundësi me zërin e mëngjesit që për mua akoma mëngjes është. Ishte fantastike. Mirë, ne do të dëgjojmë tani këngën që do të përfaqësonte Zvicrën këtë vit, por do të kemi një akoma më të bukur nga John Steers, artisti shqiptar i cili ka realizuar një këngë gjithmonë më krenar. Répondez-moi, John Steers. Vjen tani live from Tirana. Live from Tirana. Live from Tirana.